përfilim dhe si shkas si pas vlerësimit tim i para, Serbia vazhdimisht është në kërkim të arsyeve që të destabilizoj Veriun për agendat e saj geopolitike, po edhe nga qeveria jonë pati disa lëshime, do të thosha, të karakterit taktik. Sepse kur vinë situatat e Veriu, qeveria e Kosovës, po edhe na shqiptarët gjithmonë duhet të jemi tepër vigjilent, sepse aty ku armiku i frynë zjarit, e jona pra si pale dhe udheqe shtetërore, është që në çdo mënyrë ta pengojmë edhe shfaqjen e zjarit, por edhe të eskalimit. Tani Serbia, duke qenë se duke parë që faktorin ndërkombëtar ende nuk ka ndërhyrë për t'i hequr barikadën, Serbia po shfrytëzon këtë hapësirë për provu ndonjë konflikt, madje ka pasur edhe paralajmërime për diçka të armatosur, por sipas mendimit tim nuk mund ta bëj Serbia, sepse ne më së pari nuk jemi vetëm. Këtë shtet kur e kemi bërë të pavarur, e kemi bërë bashkë me aleatët, amerikanët dhe kvorin, pra e ka bazën e fort Kosova, se po t'ishte e vetmume Kosova vetëm me fuqit e veta, natyrisht që Vučići apo Serbia do të provonte edhe ma herë të shkaktoj diçka jo të mirë, edhe tash mund të provon, duhet ne të jemi tepër vigjilent. Kur ndalemi tek vigjilenca, unë duhet ndalem veçarisht tek një aspekt, është rezoluta 1224 që Serbia po e shfrytëzon përmes një kërkese zyrtare drejtuar edhe Kforit për dislokimin e trupave serbe në Kosovë. Tani, Kfor është pyetur nga mediat në Kosovë edhe ditën e sotme dhe ka tashmë 10 ditë që po e shfrytëzon, thot se po e shfrytëzon këtë kërkesë dhe se do të ketë përgjigje shumë shpejt. Pse kjo vones? Pra, ka hapësira për të pasur interpretime të ndryshme lidhur me këtë kërkesë? E para, nuk ka bazë ligjore, pra që Serbia të kthej ushtrinë Kosovës. S'pari, është rezoluta 1224, pastaj është marrëveshja e Kumanovës me cilën ka kapituluar ushtria serbe në Kosovë dhe vetë Serbia e Miloševiçi. Pastaj është edhe kushtetuta apo statuti i NATO-s, që thot shumë qartë se në një vend ku vepron NATO-ja, nuk mund të veproj asnjë ushtri tjetër. Pra, gjitha këto janë bazat ligjore që Serbia i din, por e ka bërë si një, do thosha, mundësi e presionit, e është një ohur, Vučići ka qenë ministri i informatave të genocid bërësit Miloševićit, a i është i njohur që të kryoj propagandë. Pra, kjo është e para. E dyta, vonesa. Natyrisht që institucionet ndërkombëtare, si që është NATO, kanë protokollet e tyre kur trajtojnë kërkesa nga aktorët shtetërorë.